Përshëndetje nga Agjencia Telegrafike Shqiptare. Po njohim me disa për zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Kuvendi i Shqipërisë mblodhi mes ditën e sotme përfaqësues të gjitha trevave shqiptare për të çelur veprimtaritë festive me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Të pranishëm në këtë ditë që përkon dhe me 544 vjetorin e vdekjes së prisit dhe heroit kombëtar Gjergj Katrioti Skënderbeu, ishin krerë të lartë të shtetit shqiptar dhe përfaqësues nga Kosova, Maqedonia dhe Mali i Zi. Kryeministri Sali Berisha gjatë fjalës së tij në ceremoninë e çeljes së kalendarit të veprimtarive me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, tha se këtë ngjarje ja dedikojmë faktit që ne në çdo kohë, në çdo fortunë qëndruam së bashku. Thellë në shpirt qëndron parimi një komb, një qëndrim. Asgjë nuk mund ta ndajë shpirtin e një kombi. Ndërsa kryetare e kuvendit Jozefina Topalli gjatë fjalës së saj nënvizdoi se sot shqiptarët celebrojnë ditëlindjen e madhe kombëtare. Ajo e cilësoi historinë e krijimit të shtetit shqiptar si histori gjaku dhe djersë për ato që jetuan dhe përcaktuan të ardhmen e shqiptarëve. Pa veprën e tyre ne nuk do të kishim Shqipëri, nuk do të kishim Kosovën, flamurin dhe kombin. Ndaj ne festojmë në liri ditën tonë të flamurit, u shpreh Topalli. Ministri i Bujqësisë, Ushqimit dhe Mbrojtjes së Konsumatorit Gent Rulli vlerësoi vitin 2011 si një vit të suksesshëm. Pasi sipas tij ka shënuar arritjet e eksporteve bujqësore dhe nivelin më të ulët për importet gjatë 5 vjeçarit të fundit. Këtë deklaratë ministri i Bujqësisë e bëri gjatë analizës vjetore të ministrisë që ai drejton. Ministri Rulli ka theksuar si prioritet të këtij viti digitalizimin tërësor të tokës bujqësore, duke i qendruar edhe deklaratave që kryeministri Berisha bëri pak ditë më parë. Aktualisht kemi regjistrim të rreth 50% të zonave kadastrale, po punohet për kalimin e tij në formën digjitale, mëtej digitalizimi i kadastrës së tokave dhe veprave kulluese dhe ujitëse. Afati për ligjin e faljes e detyrimeve të padeklaruara shtyhet deri më datën 31 mars 2012. Akti normativ kaloi në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave vetëm me votat e majorancës. Sipas zëvendës ministrit të Financave Alfred Rushaj, shtyrja e afatit vetëm për rivlerësimin e pasurive erdhi si rezultat i një fluksi shumë të lartë të qytetarëve gjatë muajit dhjetor. Opozita e kundërshtoi shtyrjen e afatit për ligjin e faljes me arsyetimin se një proces i tillë nuk mund të zgjas pafundësisht. Biznesi kërkoi një shtyrje të afatit të ligjit të faljes të paktën me 6 muaj nga 3, që u miratua në komision, ndërkohë që afati i fundit për këtë proces ka qenë data 31 dhjetor i vitit 2011. Për shkak të ngritjeve të shkaktuara nga temperaturat e ulta dhe rreshjet e dëborës të rëna gjatë ditëve të fundit, në disa akse rrugore në zonat veriore dhe juglindore të vendit, qarkullimi i automjeteve lejohet vetëm me zinxhir. Sipas burimeve zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Rrugëve në qarkun e Dibrës dhe në disa segmente të Elbasanit në aksin Labinot Fush Monument Biz, kalohet me zinxhir. Në qarkun e Korçës gjatë natës ka patur temperatura shumë të ulta, por nuk kanë krijuar probleme në qarkullimin e mjeteve. Ndërkohë në qarkun e Kuksit në aksin Topojan-Shistavet qarkullimi kryhet me zinxhir. Në qarkun e Shkodrës në aksin Qafmali i Fier, si pasojë dëmtimit të urës prandardhës, qarkullimi është i mundur vetëm për mjetet e vogla me një kalim.